Gjëja parë që bisedojnë xhenetin kur hyjnë xhenet banorët e xhenetit. Gjëja parë do t'i thonë njëri tjetrit me çfarë gjëje të fali ty Allahu xhenetin. Si e fitove xhenetin? Me çfarë vepre? O Zot, sa dialogë dhe sa bashkëbisedimi mrekullueshëm. Dikush thotë, vallahi thotë, ishte tregtar i mirë, nuk hatën peshë, nuk botën bisnice. E jep të mallin ashtu me halalli. Salatu selam, fylloj njeriu kur do të dalë përpara Allahut xhaleshanu, do t'i thotë Zoti ti ishe tolerant, por ne jemi më tolerant me ty, futur në xhenet, subhanallah. Një tjetër i kishte dhënë ujë një kafshë, siç tregon profeti alayhi salatu selam, në momentin që kishte qenë në ditën më të vështirë, që kishte etjen më të madhe për politë nga etja, u fut në pusht, thotë mbushi thotë ato mesën e vet që kishte vesh në këmbë. Pusën që kishe vesh në këmë, e mbushin në ujë në gjithë prap nga pusin, se s'kishte kohë të pusin e adhën kafës, Allah më thot e falenderoj, thot për këtë vepër e pa, thot zemrën e ti, e fali njere për gjithmonë dhe putin që nëtë me këtë vepër. Një tjetër kishe heq për gjesën nga rruga, që mos pëngohen njerësit, që mos kemë mundim njerësit, se dikush mundet duke ecë me makinë për plasët me këtë gurin, ose me këtë trungën, ose me këtë pëngesën, dhe ul, ndaloj, prishin e atin e ti, si njerëzve, më sprovohet dikush sa atë e shpëtoj Allahu xhaleshanu nga kjo sprovë, e hoqi nga rruga, e Zoti e falenderoj për këtë gjë, e fali dhe e futin xhenet. Një tjetër i kishte shku vllai i tij vratën Allahu xhaleshanu për vizitë një vend larg, se kishte kohë që nuk e kishte pa atë vratën e Zotit dhe kishte marrë malli, shkoi me pa, e Zoti xhaleshanu e mori prej dashur e tij dhe e futi në xhenet. Një tjetër thot, më fali Allahu xhaleshanu, thot kam qenë një ditë për xhumat. Kam një gjuhën për Allahun, një gjova thot për Islamin, thot më mbush zemra, ju këndova Allahu xhaleshanu e Zoti më pranoi pendimin e boni për xhenet lirë. Një tjetër thot tek mbaja thot agjërim, duke prish iftarin thot aty para iftarit, i bën ai lutje thot me gjithë shpirt, Allahu xhaleshanu e Zoti më pranoi futin xhenet. Një tjetër thot më falë namaz natë thot, sytë mbrollën, më lutuam sytë o plotoi edhe shpirti, i kërkova falje Allahu xhaleshanu ndryshoi Thank you.